bo këtë veprim, dole kështu, je ky, mirë pafshim, hec. Ah, sa keq. Maroje ti merresh me ato që ka hik. Sa keq Ti merresh me ato që ka hik, hiku ajo punë. Ah, U, ka më ik kaloi ajo ai punë, krah. po. Janë gjëra tjera tash, Shumë keq s'ka që ka mo. ik ajo punë, bravo. Merru ti, merru me ato që kanë kalu. Ti merru çfarë do bësh sot. Shif çfarë do bësh sot o Jo, çun. unë jam organik, shka të më vjen mbaj. Po, me brikenën organik, me ke që ke vesh. Me brikenën, me krejt. Edhe i thu, edhe e leni këtë me idiotin kant të umor me kam mu. Ky idioti vjen këtu me thonë që Mos i thuj ka njerëzve marrë për idiot dashuri. para meje kur ti je vetë idioti A, si, parë si, më si, i madh si, si, këtu. si, Okej? Ti je idioti më i madh këtu. Mos i, Ti je idioti Jo, ma më. thuj qa Mos i se- thuj njerëzve idiot. po ja them, ta them dhe ty Jo, valla. se ti je më i madhi Them këtu. dhe ty. Le më të madhin. I një idiot. Jo ka, më O, nëse a ke, di çka? nëse ke Një respekt idiot për mosh, munet- e për jo, madh. s'kam respekt. A, Respektin pra. e fiton. A, si ta fiton Okej? me ty me këtë Po, fytyrë që ke ti? E fiton respektin. Me këtë që rrim Po, cëll çfarë fytyre Hasoni kam unë? grave, Çfarë sekser fytyre pra, kam unë? sekser. Sekser Çfarë fytyre? çiftesh je. Fytyrën çfarë e kam? Çfarë Sekser fytyre më kam? janë, fytyra jote është sekser. Vjen këtu për Unë nuk- Po pra nuk- vjen nuk këtu gjykoj futesh qysh do e, këtë, hiç. Futesh shpellë dhe i thu Brikenës ka marr këtu me një pif me ty dhe pastaj për me tërheqë me një Dulën ata Brikenja. që të kanë thonë ke për bim, Brikena. dulën jashtë, me Livia dhe me Ardit. Po, Dulën, po, edhe për të tërheqë mendin asaj taku bonën shoqe, ha? Kujdes, mos u allakat, se do rrëzohesh. Kujdes, Zona, kujdes. normal se njeri, a më më Ah, zafet po qa thu, më.